miku tim dhe adhuruesit e muzikës folklorike dhe vi Podvoricës, sot une si rapsod i vjetër, si e shifni këtë fotografin këtu që konkënu e vitet e 56-ta, sot do t'i bëj dy vale dhe një kongë, dy vale t'lapit edhe një kongë, kongën e Halit Tashefësit, e cila kongë është këndu ma shifë, ma tepër se vitet, dhe vitet e 60-ta të kun Lushi dhe Hajrizi pejdomnistë Krasniqës i kanë kënu këtë kongë.